Prishni dorë nga pajisjet metalike, gatuani vetëm me lugë druri. Me trajtimin dhe për kujdesjen e duhur, luga e drurit mund të zgjas për jetë të jetëve dhe të trashëgohet brez pas brezi. Përse duhet të gatuani me lugë druri? Ekspertët MNZ të kuzhinës shpjegojnë se luga e drurit është e shkëlqyer në gatim. Ajo nuk është e brisht dhe duron nxehtësi dhe forcë. Luga e drurit është fantastike për të përzier masa të trasha që kërkojnë forcë dhe zhdërvjellësi. Kjo lugë nuk të zhgënjen, as kur duhet të kruash fundin e tenxheres. Ajo është mjaftueshëm e fortë për të hequr gjithçka që është ngjitur aty, por edhe butë për të mos e dëmtuar enën. Nëse përdorni anguzhine që nuk ngjisin, atëherë luga e drurit duhet të jetë mjeti vetëm që duhet të përdorni. Pjesa më e madhe e enëve që nuk ngjisin përmbajnë një metal problematik për shëndetin. Përpasoj, me këto anguzhine nuk duhet të përdorni lugë metalike. Mjafton një gërvishje që ushqimi juaj të ndotet me substanca të rrezikshme kimike. Një nga aspektet e tjera më të rëndësishme të lugës së drurit është se ajo i reziston nxehtësisë. Me fjalë të tjera, nëse gatuani me lugë druri, nuk do të keni rrezik të digjni dorën siç ndodh me lugën metalike. Lugët e drurit janë të rekomandueshme për gatime më delikate, siç janë supat apo salcat, por jo për vezët. Ekspertët thonë se luga e drurit nuk përdoret për rrahjen e vezëve, nxjerrjen e omletës nga tigani apo përgatitjen e kremrave. Si të përkujdesemi për lugën e drurit? Si në rastin e çdo gjë tjetër, përkujdesja është kryesore për jetëgjatësinë e lugës së drurit. Luga e drurit duhet larë me dorë. Ajo nuk duhet mbajtur në ujë dhe nuk duhet vendosur kur në lavastovilje. Ajo mund të gërvishet dhe kriset, dhe në këto krisje mund të akumulohen baktere. Procesi tharjes i makinerisë është shumë i dëmshëm për lugën e drurit. Ndaj lajeni me duar dhe lëreni të thahet vetë.